Po jo, po që një të ti për këtë emisionet? Oh! Je, po, që ta ku morë që sos, që tash i blejtëm ta ktheva. Që ta Faleminderit, po, që ja ku morë gjyzhetin, ma ka dhonë cëllë për vallojs, po keme hargjum të për tistani, se ki je. Qysh je shkurtër? Qysh brën sken? A? Qysh me ja kthy në sken? Bërqit ma që këm publikisht, mos me dorë keme fol për këngëtare tjera, po vaj bërq. Ta ktheva që kokije naj, publikisht. Shkur qysh je për hajre me gëzime. Ma se kena dhe zitinin këtë, Viti 2025, ishalla na shkon rrjedh shumë zejtin. Fjalën, ishalla na shkon vaj. Vaj. Qehere, vaje, vaje. Koko me riqja ke ftuf me reja shtratës, bravo të. Doshi me dit, reja Mihriq edhe moderatorë. Ja! Tjetër me thonë mirë mrama mirë që keni ardhë, si senësh, ja ka ftuf. Shkurte edhe ty? E, të kure dhe ti, ja pa, se fjala në si është... E, Naim, a për do këna unë që me falta? Jo. Shka hamami nuk më thirë në emision më knaqë dhe me vallëzu e Jo, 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 që tu ki me nejt, tash e tutje, Ja, po. tash e tutje, po, tash u krye, ku në kej ka funi mor, tash mu me gjumi, edhe e shkurte se dija më jak. A? Pas kesh dhe jesë me, a, une edhe kur jem martues, kom qëllu aty kur u hidha unë drejt. Që? E pse, e pse s'qëllove, ti e keqe? Pa, po dallit me jem, shkurte që shini bra, po më një del një që, se që tash një marrë vën, tash këtë janë që, e shkurte nuk e di ty atë po të ndollë se edhe ti ka gjaj ke bo, veç karrierë që ke bo vjetë edhe tuat, me ti mledh bashkë tos Skënderbeu je bo dhe ti. E të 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 në shkurte, tri herë gjumi, më del në që po më del gjumi, s'po manim, po po lyp me shku në banje. E, ma ka maru djali vallahi e dhëmën atë banjën në dhëmë, po të kallzoj se hene dele hene Kush po lyp, a Salihi aty? Ja pe Salihi për Ha, aty! Ata ka lëshua, a? pik pik si sistem pik pik. Se keni rujt shnetin, A? pas këtë probleme. Po e kena ruj shkurte, po si na kona si ti si Mihrija mi pas tanet mi pas kushtet. Jo i keni pas kushtet, plus i keni pas edhe burrat për veti, pse atë ka rrena herë hajrushi ty ja kër. Jo që s'ka qep, po s'ka gëzue. Se ju kish bo publike, era shke për let. Edhe na imi ka për që vëllaj ka kërre njëri na herë po s'gëzën. Nuk gëzën. Po pse me guxu? Mu më dhimen burra që kanë gratë artiste se dojnë me deg me zhik, ka i shuplok m'ja dhonë po s'gëzojnë. Ja dhe, ja. Se ta shu bo rrezik, po qet, policia, si më na pruqte policia. Këtë në herë më na kanë rri burra të kanë respekt. Qysh e dojsha shkurtet nesët kur më rreke? Zotin, kur më rreke qatë natë i bëjsha petla, pëlluqinka, gjithçka. Ata shi piqëri hun, burri me të rresh dashni. Tash, edhe në më rre, jam e ka pas dorën e ronë shkur që ku ma heke, që sot jem jetë budallic pak. Tash, zotit, sot jem budallic. A nuk je kon ma herët, a? A? Pak jem kona, mo që shumë të madhe jënë. Jo, dhe, jo. Ajo, hipa. Ani shkurte që shina që Po më i bënë. pas ka pas letë sa herë ka dasht me hongër pitlat ka rri. Mos i pas ke qitë ti pitlat. Ko menja së më pas ka shku mëj, edhe që arrike që atë notë dhe i vën tani. Po, ngoj ke i vojme, a ngoj ke atë në kore të këja, atë dhe? Po. E ngoj ke po. Po sa herë ka ngue që të mihrinu pa dashurun tota hadresha të rastilloni pa shëzutin. Salihi! Po, më të më rastillon, s'ka. Drink që shje ti? Qysh po kalon me vjerën? Niva që keni bo fjallje dyja? Ja, ja, ish po mi që të po? Jo, jo, kallzoni. Kanë bo fjallë që të dyja thanë, i këshik jam që jetën qatë banes, tha ka rëplu banes, një note. E shku ajo se, a rrallë qelet, është naimi që është ma pis, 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 Po nuk ka so pas për të dyja një kaj atë. një hera qelet dera banes, nuk dalin, kjo që ty A din që shë thiri platorin edhe tringa, prej katit tanë. Yje! Ja, prit me s'ma hop që ka thonë këshik jam, se a peshe sa politikone. Ja, prit, prit. Ti them fashe theme që s'kan dalë halo. Gazetar portale vëmendje, kapelajmin. Ha, Pa, kapelajmin. Kapelajmin. Mos të rrëshet me çata vaj. Me kapelon flekët pas ka ra një. Mu sëm Ma, mos i... Ma, Ma më ri... Kalzoj ajo këshika, ngë, se kam qef. Po, hajt, hajt, Mirije sa se ka këshika? qef edhe Remzia kër të merr vesh tash. Ta, kalzoj ajo këshika ka o katën. Një kishtek, një hria kësaj kishton. E reja jam, du më ta ble një kerr. Ke këna ble dëm një ble kerr ti? Ti, e ti shiko pje du, jes du, je du, jes du, po ke që shiko qyke për Mitrovici, ja kish ble kerrin. Kësajna. Një biciklet. Për inati. Po për inati ja kish ble kerrin. Që, ke arran që kemi hri. Jo, që kjo s'është rran. E nuk e rran. E ato tjera që shka E kapen lajmin, a e kapen lajmin? A? A e kapen lajmin? Për tole a kap lajmin? kam në lajmin. Eh, e, faleminderit shumë. Zemra po më kënaqet, Se ku po shko? Jo, jo, veç pa falenderoj bre një herë se po shkoj Aha, kërkon. aty falenderimet. Ja ke po Jo, edhe ky vit pa falenderimet tua një me edhe s'shkon. Një edhe nuk shkon. Po, shpirtin tam edhe të shkurtës, se që shtojnë zemra e shkurtës se zemra e Kosovës. Po! Si të përmanet, si të përmanet Kosova, me njëherë shkon manja të shkute Pisa. Të mreroj Kosovo, no, no, a që ashtë mos më ndërraj. Edhe mora fjalë. Edhe mora fjalë, po, unë me shkurt. Që shtë ndali unë kongën aty, mora fjalë, ja, ja, natë, për tole, kapelojmi, që, e, që shtë ndali unë shkurte, më se ke boti vetë me fore mu për fore, pak tani apet për knue. Jo. A jo, a? Se edhe jo qas për bëni. Ah, një farë lefter ke jeti, pa ishte i hutë të nemaj. Belagjike, na. Unë i falenderej Adënin, e falenderoj familjen Abazi edhe familjen Broha, ma shumë familjen Broha që kam bërë të lumtur familjen Bo Abazi. Po mirë e ki, po mirë e ki, bravo, do të përgjigje. Qëre je, hënë e dënë edhe këty ku jem konën të nzonë shumë budallic. Jo, pa nuk jam. Jo, jo, jo. Se pasha shpirtin e nënës, pasha shpirtin që të jem. Ja, e boni be nonën, vallaj, ta. Për ka njëri se s'ta besojnë, një fjalë të meshme kur të thu duartrokitje, për mua në çmim, si pilotit kur të bjen me aeroplan duartrokitje, a qatë punë e ka? Edhe unë veç me që di me fol. E, a dhe ti po duartroket kur po bjen pilotja? Kur të foli meqëm, mos duartrokitni se i bjen në çmim. A po. Dhe më ke bjen që s'po besoni që në di me fol meqëm. Ja, ti po, si t'ja nis ti, aty. Tring si shi ti? Shiqe. Edhe marrëm veç një mesazh shkurt se edhe shkurt ta kemë shku dikun tjetër. Marove, ti e myti atë Hajrush, valla. E myti Hajrushin? E myti atë Hajrush. Po, a? Prej nëntorit tha veç vetëm jem të najtë, se ke veç për emisione, hëp naltë. A ke vendos me hi politik? A? A ke vendos me hi politik? Po, vlla vetë vendosje. Numër 46. E pse a për minatit djalit shkurtë, sa çka? Po, edhe, a? Për minatit djalit shkurtë, sa çka? Je për minatit kërë... Se ku ki djali me qyqe? Po, po, më i djali... Për të le, ta pelojnë! Ja, jo ty pas ka i lajmi, se u konë lajm mate. Ku e ki e shkurte? Më i djali? I ka hi politik. Pa, jo është diplomat, le se, hajt, veç deshta me t'i dhesë, thash e them me ty. Tani, je hajt ke veç din me kënue, kjo është e meshme, ka bo karrierë, hop, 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 tash ban djalin politik, vetë e lën muzikën, po, pa dush, okej. E gjujti! Qëre, qëre këtë të shtin tringën, qëre këtë të shtin tringën në PDK, që? O, të knashëm! Ta, të shtin këna i këna, jo, se kjo është hala i ri, duhet me karrierë. A i ri është aja? Po, Jo, që tu s'të tregove e manshme me tringën. Mendova që po thu pritne tringën me një emision. Tringa. Po, na tani tringa fillon me qësi podcasti. Podcasti. Ja, se se podcasta, roska se va podcasta. Ne si bon një tavolina, një musafir, edhe qesin Se se bon edhe te? A, kën? Se se bon edhe te? Çka? Një qasi podcast, Jo, më se se mjetën e për E tash, podcast. masi Salihin, po më duket E paske... Vallahi, Sali be shkurte, diçka më ka bo marak për fol natën. Ha, sa po thot? Natën, ma shumë rrimbanje se në dhëmë. Ha, Ja ka lëshu krejt. ja po, a? Edhe këne edhe këne, sa po më në qëkërë. A se ti keme provu vëlla se ke bo dhe vjetë edhe mihria. A po? A gjithë të miri në banje për që një vjetë që hangre. Ja, ma, na, jo. Naim, e kam një ide. Ha. Kur natën këngëtare. Po, Grun këngëtare, artiste mo, Mihrije Braqa me thonë. po, de, po. Zoni ma i mirë Shqiptari, Po, Kosovë po. Shqipëri. Ah. Pe ma të mirëve. Ja nisi, Po. po. E, tringa tash moderatore. Veç me mujt me hjek Mirtonin, me shtije Abejen, regji. Gamue, shtin Abejen e ka, edhe Abeja mësut, i Qyre qysh kompetoje. po të kqyr kalemi, shtremt është të të kqyr. Jo, ky ka qef me hjek Mirtonin e me shtije Abejen. A, po, a? Edhe po bo mi krejt. Mas ma harra që to mere se tani thus me ka prue. Ka të në lojmi për tole, Sofia pa të bësh vojnë një shishe vaj shkurt e fezës. Një dhe të kishe. E qysh, a, a qashtu, një shishe, gjysja ke pru. Qa që ja ka marrë? Unë ja kum pru e kum karakterizu vetën që shem vetë, gjysem vetë, gjysë shishja. A, gjys vetë gjys shishja. Ti e kreve borxhin e unë po ta fali prap. Vajin edhe bëne vaj këtu. Zë vaj, ha, ha. Kena me bo këtë që mu tjellën hunë po për pjetë që kena me bo ishte knaqësi edhe ti edhe ti veç që i ke rrit këtë që i ka me edukate me kulturë me Ha, ha, ha. bravo tu pasha shpirtin e nons që, se i ka thonë kja se Hajrushi ka gjaj ka lazdrua din fillim Po. kja i ka thonë Hajrush. Te qikat largëm. Po. A, se hallku menojnë ke, këngëtare veç, valloj sa shuplakën e ka hongër, po i sojnë harrë. Si tash unë dhe Lora kena me këndu një këngë, vaj, vaj, vaj. E, unë e veç peqeli edhe... Si te këtu, u bo. Zener bimaj fërtere. Po, kështu. Faleminderit shumë. Shkurt e Fejza, faleminderit Gresa. Sola, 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 mendilin E mora, e mora, ma t'mirin Sola, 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 mendilin E mora, e mora, ma t'mirin. Sola, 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 shamijen E mora, e mora, ma t'mirën Sola, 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 shamijen E mora, e mora, ma t'mirën. Moj shami e kuqe, moj shami e verdh, moj shami e kuqe, moj shami e verdh. Dile moj në dritare, sa të shoh një herë. Dile moj në dritare, sa të shoh një herë. Vaj, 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 goce ti mos qaj, se lak shamijën, e s'ka kush ta than. Vaj, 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 goce ti mos qaj, se lak shamijën, e s'ka kush ta than. Hajde të nda pile, kongje në saksi, mos ja ban me hile, qunit ja ban gji. Hajde të nda pile, kongje në saksi, mos ja ban me hile, qunit ja ban gji. Vaj, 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 goce ti mos qaj, se lak shamijën, e s'ka kush ta than. Vaj, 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 goce ti mos qaj, se lak shamijën, e s'ka kush ta than. Oh, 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 oh. Mbaje, mbaje atmosferën, se a din se kush po vjen. Kush? Motrat Mustafa. Gëzuar 2025-ën, uroj shëndet dhe të jetë një vit i mbar për të gjithë shqiptarët kudo që janë. Gëzuar 2025-ta, shëndet, paqe, dashuri e begati në familje. Faleminderit shumë. Gëzuar! Gëzuar!